Në parket bete e mali dhe shfaqe fantastike e basketbolit me Strepqës e PS e cila fatkeqësisht pra u prish me ato pamje që pa madhrues të basketbolit. Para se të vazhdojmë, duhet të informojnë edhe pse tashmë jeni informuar nga media tjera dhe sigurisht edhe nga rjetet sociale se përveç sulmit në palestër, skuadra PS është sulmu edhe jashtë saj, gjithsesi autobusi i PJ-ve, është gjuajtur me gur dhe janë thyer gjamat për shka tashmë i keni pa dhe fotografit tash në medje dhe në rjetet sociale, ndërsa pas gjithë kësaj që ka ndodhur klubi basketbolistik PEA ka lëshuar një reagim në të cilin thuhet. KBP-a reagon ndaj zhvillimeve gjatë ndeshjes mes Trepqës dhe PS në natën e sotme. Ekipi jonë u sulmua me hudhje të gjysenëve të forta dhe nga persona të ndryshëm në qerekun e tretë dhe si ekip arritëm të evitojmë më të keqen duke u larguar me shpejtësinë rreshtore. Për çudi, delegati ndeshjes nuk vendos për zbrazje të tërsishme të palestrës, por vetëm të një pjesë të saj. Ky tolerim i huliganizmit vetëm sa arrit dhunën në palestra. Kështu, PS-i bëhet presion të kthehet në parket, për kundër mungesës së kushteve. Klubi duke respektuar ndeshjen vendos të kthehet dhe për kundër se nuk ishte asnjë minutë për nxjemin e lojtarëve që kishin pushuar më shumë se 30 minuta dhe për kundër krejt presioneve arritëm të fitojmë ndeshjen. Edhe në momentin e përfundimit të ndeshjes, ekipi jon sulmohet në korridore dhe për të mos mjaftuar kjo edhe jashtë sallës vazhdon sulmi duke u thyer edhe autobusi i ekipës dhe duke tentuar të lëndohen lojtarët. Më tutje në reagim shkruan, mbi të gjitha me ekipin e PS ishte edhe basketbolistja më e mirë kosovare Valbona Bytyçi, e cila është fyer dhe sulmuar në mënyrën më të keqe të mundshme, përkundër faktit se ajo është shtatzën. Valbona ka marrë një lëndim gjatë ndeshjes për çka e denojmë maksimalisht këtë akt dhe kërkojmë dënim maksimal. Ftojmë Federatën e Basketbollit të Kosovës dhe të gjithë aktorët përgjegjës që të mos e tolerojnë një situatë të tillë dhune duke jep hije të keqe një kampionati fantastik i cili nuk mbahet në mend më herët për një rivalitet kaq të barabartë. Falenderojmë ekipën dhe stafin teknik që përkundër se nuk kishte as pak kushte për zhvillim të ndeshjes, ata pranuan dhe luajtën duke e jap atomin e fundit në një presion maksimal dhe arritën të e fitojnë ndeshjen. Është momenti i fundit t'i themi stop dhunës. Dhe me të vërtet, adhurues të basketbolit na ka ardhur në majet të hunës gjithë kjo dhunë për palestra, s'po flasim vetëm për Minatori dhe Mitrovic, po gjithandej. Dhunës definitivisht duhet t'i themi stop së bashku me Federatën e Basketbolit Kosovës dhe organeve të rendit dhe të sigurisë pra me policinë. Për qenë korekt, duhet të dëshiroj të potencoj edhe faktin se si vjet problemet nuk po vijnë prej asaj pjesës tribunës ku po qëndrojnë tifozët, pra grupet e organizuara të tifozëve. Përkundrazi, po vijnë prej asaj pjese ku nuk do të duhej të ndodhte. Lidhur me incidentin, po e lexojmë edhe reagimin e ekipit e grupit të tifozëve të Trepqës, Torcida, i lëshuar me njëherë pas ngjarjeve të mbrëmshme dhe aty thuhet se ndjejmë keqardhje dhe distancohemi nga ati i lig që ka ndodhur ndaj klubit PEA në daljet qytetit. Sinqerisht e pamundur të menaxhojmë edhe qytetar thjesht për t'i parandaluar këto veprime idioteske, sidomos në daljet të qytetit. Kemi rivalitet sportiv ndoshta jashtë masës ndonjëherë me tifo grupe rivale, ku edhe jemi etiketuar si shkije nga një qytet i tërë si PEA. Mirë po apelojmë dhe bëjmë thirrje që ekipi, lojtarë dhe stafi i klubit asnjëherë të mos kërcënohet dhe rrezikohet. Ata të cilë bëjnë këso lloj veprash, vetëm të Mitrovicës nuk janë në nënshkrimi i Torcidës. Adhurues të basketbolit, koha është vazhdojmë me aksionin e basketbolit dhe dy ndeshjet që javën e kaluar brenda 48 ore i ka zhvilluar Ponte Prizreni. Të dyja ndeshjet Ponte i zhvilloi në Sezaj Suroj dhe i fitoi që të dyja. Të ajntën Ponte u ndash me Trepqën në kuadër të ndeshjes së mbetur nga gjiroja e 8, kurse të shtunën e priti Ravecin, ndeshje kjo në të cilën gjithashtu pati tensione dhe pa kënaqësi, por kësaj herë tensionet ishin nga klubi i Ravecit, të cilët dashën edhe ta praktikisin ndeshjen, por më pas u kthyen, kurse pas duelit paralajmëruan edhe tërheqën nga ngarat për shkak, sikur se deklaruan ata, padrejtësive që po ju bëhen atyre nga referimi. Në vazhdim, fillimisht Ponte Prizreni Trepqa dhe më pas Ponte Prizreni Ravecit, ku do të dëgjojmë edhe deklaratat lidhur me situatën e krijuar.
bashkonte Prizrenin Bushti Trep që në duelin e mbetur nga Gjiroja 8 me rezultat 85-75 në kuadër të Prince Cafe Superligës. Prizrena si do u hequr nga Dejshën Bërk i pandalshëm vetëm në 10 minutat e para ishën në disavantaj, pasi Trepça çerekun e parë mbylli me rezultat 23-19, kurse e përsi më të thellë zektarët e krijuan me pikët e Erion Kastratit për 27-21, kur kishin mbetur edhe 8 minuta e gjysmë deri në fund të pjesës së parë. Nga i moment bardhëzimit Prizrena se morën lojën në dorë dhe me seri prej 11-0 përmbysën gjithçka për 32-27. Deri në fund të pjesës së parë, Trepça rezistoi maksimalisht për të shkrirë në një e përsin me treshën amerikanit Reigns për rezultatin 38-37. Trepça edhe erën veu e përsin në fillim të pjesës së dytë për rezultatin 46-22 e duke e mbajtur këtë e përsi po thuaj gjatë gjithë çerekut të tretë, ku tek Prizrena si Bërki vetëm po duante kundër zeftarve, pasi vetëm në këtë 10 minutësh i realizoi 21 pikë. Kurse kur kishte mbetur dhe 1 minutë 20 sekunda deri në fund të 30 minutëve të parë, Bërk me 7 pikë të shpejta e përmbysi rezultatin për të krijuar epërsi prej 6 pikëve për Prizrenasit për 63-57. Nga ai moment Trepça më nuk pati forcë të rikthehet në lojë dhe deri në fund bardhëzinjet kontrolluan gjithçka për të arritur fitoren me rezultat 85-75. Dejshën Bërk ishte i pandajshëm në këtë përballje me hiç më pak se 38 pikë, 8 kërcime, 8 asistime dhe 6 tupa të vjedhur. Kurim Zanela i mungoi një kërcim për double-double, pasi ndeshjen e mbylli me 14 pikë në kërcime, ndërsa nga 12 pikë secili shtuan dyshja Meriton Ismailis dhe Muhammed Ali Anjeva. Tek Trepça nuk mjaftoi performanca fantastike e Drilan Hajrizit, që luajti me dy shifrorë të dyfish prej 20 pikëve 12 kërcimeve, kurse pikë dy shifrorë shtuan edhe Erion Kastrati 15, Cam Brown 14 dhe përforcimi më i ri Mitrovicasve Marcellus Reigns 11 sosh. Kjo ishte ndeshja e mbetur nga Xhiroja 8 që ishte paraprakt të zhvillohet në kuadër të Ligës Unike, kurse në vikend Ponte Prizreni takohet me Rao Vecin, ndërsa Trepçën e pret ndeshja e vështirë kundër liderit PES. Ponte Prizreni e fitoi duelin mjaft interesant kundër Rao Vecit me rezultat 104-87. Për kundër e përsisë së lartë, Prizrena zë prej plus 18 pikëve gjatë pjesë së parë, kur pas një miniserie prej 7-0 të vendazë të cilën e nisi Koljeviqi me treshe dhe e mbylli me 4 pikë rreth Dejshën Bërk, pas këti depërtimi për 29-31, kur kishin mbetur dhe 4 minuta 47 sekunda, deri në fund të çerekut të dytë, vrishtarët nuk u dorëzuan në asnjë moment. Në 2 minutat e ardhshme përmes një miniserie prej 8-0 të cilën nisi Mendersen me këtë 2 pikësh dhe gjithashtu e përmbylli Mendersen me këtë fadeaway për 49-39 duke e shkrirë në 10 pikë përsin, dallim ky me të cilin skuadra shkuan në pushim. Loj plotësisht ndryshe shfaqën vërështarët në pjesën e dytë, të cilët gradualisht punuan në anulimin e disavantajit dhe sidomos kur pas edhe një serie tjetër prej 8-0, të cilën e nisi Braxton me këtë 2 pikësh dhe vazhdoj me treshe Edmond Kreziu për ta përmbyllë pikërisht Braxton në treshen e dytë rresht dhe kështu Rao Veci përmbysi rezultatin, madje duke kaluar edhe në epërsi prej 64-66, ndërsa kishte mbetur edhe 1 minutë e 53 sekunda lojë deri në fund të çerikut të tretë. Sidoqoftë, qendra fantastike e Ponte Prizrenit në këtë ndeshje, Urim Zenelaj me shënimet e tij në kosh dhe më pas Bërk me treshën e tij e rikthyen në përsin tek vendasit, kurse Koljevic në asistim të Urimit vendosi rezultatin final pas 30 minutave 73-70 në favor të Pontes. 5 minutat e para të çerekut vendimtar filluan me dominim të lehtë të mysafirëve nga Rao Veci, që pas treshës së Braxtonit sërish kaluan në përsi dhe më pas e ngritën atë në plus 3 pas depërtimit të tij, kur kishte mbetur edhe 5 minuta e 43 sekonda deri në fund. Nga i moment Ponte e nisi serinë furishme prej 24-4, e cila e vendosi fituesin, dhe gjatë të cilës Prizrenasit realizuan 6 treshe rresht, nga 3 secili Bërk dhe Arnold. Fillimisht Dejshën Bërk me 2 treshe rresht, të dyja me tabelë barazon rezultatin, dhe më pas e rikthen avantazhin e Pontes, kurse aty në vazhdim i bashkangjitet Arnold, që pas asistimit të Koljeviqit e grit avantazhin në 89-85, kur kishin mbetur edhe 3 minuta e 48 sekonda lojë. Ndërkohë, pas depërtimit të Braxton dhe blokadës së Urim Zenelaj, banka zyrtare Rao Veci reagoi dhe u ndeshkua me 2 teknike rresht. Pengohet nga Zenelaj në fund. Teknike.
Pas kësaj, Arnold realizoi gjuajtjen e lirë dhe Urim Zenelaj depërtoi me sukses para se Arnold ta shënonte edhe treshën e tij të dytë rresh, për ta rikthyer përsim prej plus 10 kur kishte mbetur edhe 2 minuta lojë. Në këtë moment, gjyqtarët treguan edhe një teknike për Raovicin, kësaj here ishte trajneri Muhammed Thaçi, ai i cili u ndeshkua me teknike. Për shkak të 3 teknikeve rresh në 3 minutat e fundit, vrështarët u acaruan shumë dhe u nisën ta praktikisin ndeshjen. Shohim që banka Raovicit po drejtohen në zhveshtore pas pak nasive ndaj gjyqtarëve. Megjithatë, Raovici hoqi dorë nga largimi prej kësaj ndeshje dhe u kthye për ta përfunduar duelin, kurse dy amerikanët, cilësisht Burke dhe më pas edhe Arnold, shënuan nga një tjetër treshe secili për t'i dhënë fitoren në 6 pante Prizrenit. Pas ndeshjes, trajneri Muhammed Thaçi përfizoi pantën për fitore, por jo edhe faktorët tjerë që si pas ti indikuan në rjedhën e ndeshjes, dhe u shpreh se vrështarët do t'a shqyrtojnë të heqin nga garat. Spore e uroj fitore në pantës, dhe dyta është se ramjet binë për shkak disa faktorëve tjerë. Nuk janë për shkak se ne s'kemi ardhë me lujtë, ne kemi lujtë shumë mirë basketbol bukur, edhe pantë edhe ne, por ne nuk mundemi kundër gjithëve. Ne nuk mundem, është fatkeqësi kjo që ndodhë në basketbol në Kosovës. Gjithmonë po vendosë dikush tjetër në lojë, nuk po në lanë neve me vendosë dy ekipet kundështore, respekt për kretë, por kjo është e tepërt. Besoj që Raovicë dhe udhëtësia e klubit do të shqyrtoj tërheqen nga liga, pasi që së shpeti kemi biseduar dhe me kryetarën e klubit. Kjo është jo basketbol. Kjo s'ka lidhe të bëj me fushën, s'ka lidhe të bëj me basketbolin, kur dikush ta udhë djersën kote kote për palidhjen. Pak jam emocionum edhe do shtë edhe nuk po mundem t'i lidhje dhe t'i bëj fjallët si duhet, por me të vërtet klubit do t'a shqyrtën të reqen nga liga. Ndërsa Adnori Fati u shprej mjaft i lumtur për fitoren, e cila nuk erdhi as pak lehtë. Faleminderit për urimin, kam di që nuk do t'jetë lehtë, pasi që dihet që Raovici do të thotë është në vendin e fundit, por unë gjatë gjithë javës i kom sugjeru lojtar që si vjet, si pari, si teti, si shtati, janë gjithë barabartë, se cilin mund të amund, që i kemi respektu kundështarin te i mase, edhe një farë njëre kom pas pak me thonë, jo frikë, për si droje puna ndeshës me Trepçën, që ishte një fitore madhe, edhe u lodhëm shumë, edhe kemi pasur vetëm një dit ko për mu pregadit për Raovicin, dhe dhëtë stërvitja e djeshit ka qenë vetë sa për sy e fashe, fatkesish në ora një të ditës, kur djet dhejt kena dola din nga palestra, këj klub meriton pak ma shumë respekt, e kështu që shpresojmë kjo të bëtë në të armen. E vlen të cekët që Raovici pat një shfaqje shumë mirë, ne krijuam një farë komoditeti në fillim, edhe lojtarë që si ullë shumë, po këta e ponë që nuk ishin orë me flamur të barë, se të të ne popli, edhe u këthyën bile edhe kalun 4 pikë, po me thënë drejten, unë dëshirë e shdërë tja plavdata lojtarë dhe ekipit, po sot pak ishte edhe fati në anën tonë, pasi që 2-3 pikë shatë të burkë, ajo që u borë rikëthimi, ishin me tabelë, që duke zotës edhe tjeshti të fitojmë, po si do që tjetë, fitorja është fitore, me loj mund të them që nuk kemi knaqën, ashtu që është zdi, pak kemi pasin një ngërç, po kjo sigurisht është prej lodhjes të ditësajte. Kur jemi të këpën të Prizrenit, duhet teksuar se edhe njëherë dyshja Arnold dhe Burke së bashko shënuan më shumë se gjysmën e pikëve të ekipit, kësa here 63 sësh. Dejshën Burke luajti me 32 pikë, prej tëre 4 treshe duke shtuar dhe 2 katërshe tjera, të kërcimeve dhe asistimeve, kurse Wayne Arnold realizoi 31 pikë, prej tëre 7 treshe. Me gjitha të lojtari më i vlefshëm i ndeshjes, u shpall Urim Zenelaj me double-double prej 20 pikëve, 14 kërcimeve, duke qenë muri pakalueshëm edhe në mbrojtje me 4 blokada. Lojtë shkëlqyeshme në këtë mbrëmje bëri edhe Ivan Koljevici, të cilit i mungoi një asistim për 2 shifrorë të dyfish, dhe duelin e mbylli me 13 pikë, 9 asistime e 7 kërcime. Të Raovici nuk mjaftoi performanca e Braxton dhe Manderson. Braxton kontriboi me 29 pikë prej tyre 5 treshe, kurse Manderson kompletoi double-double prej 25 pikëve 11 kërcimeve.